Ronaldo Sharka ishte në shtëpinë Big Brother VIPa si u organizua festa e beqarisë për Luiz Zellin. Ai së bashku me disa ish banor të tjerë festuan me Luizin pasi siç u lajmërua në finalen e madhe. Luizi do të jap fund beqarisë. Luizi së bashku me Kerati do të kurorzojnë dashurinë e tyre e cila lindi brenda shtëpisë, më të famshme në Shqipëri.